Çudit. Po prit oj vajzë. Mateo, mund të vish flasim një minutë? A ka fol njerë Krisi me ty tani u shku te Brigena a kundërta? Jo, jo. Do thonë ka shku njerë te Brigena tani me ty ka fol Krisi. Po ere ke festa e burr. Do thonë Kishim me muzikë që ku kërceshin bashkë. Po njerë s'ka fol Krisi me ty apo? Jo, jo, mas asaj. Do thonë njerë e ja ke cek që ato Po, ore, po ka kohë, ore, vlla, ka kohë. Okej, tani Krisi ka kohë që Prime Ku di unë? Që ato po më përshtypje pse Krisi u përfshin në situatën e juaj. Do të thonë ka fol njerë me ty tani me Brigenën apo? Po, ore, po, ore, me Krisin ka fol që u hure. Okej, qartë. S'di sa kohë ka. Po them, kanë qenë duke fol aty. Sa përfshi ai në situatën e juaj? Kanë qenë duke fol aty. Edhe pastaj ka ardhur Brigena ke unë mes festës, që ishin bashkë aty duke kërcy. I kam thonë s'du me fol fare, as po më vesh ta thoshim, i thash s'du me fol fare. Që momenti që erdhi. Po pra, që momenti që erdhi tu fol në atë lloj mënyre. Muhabeti pastaj kemi hap te pulsanti. Tha s'du me fol. Po jo, më thash tash do flasësh ti, thash se s'mund të vish ti mu thash me shpat në dorë thash. Kur ti s'di fare gjë nga unë thash. Ti hajde më thuj, ama ta mund të flasim minutë, kam gjuhë kështu kështu. Si më thanë unë të ku di unë. Më thanë janë mu të ka shajt mal, vi unë ty të them ore, si fole ti kështu i pafytyrë apo ku di unë. Them o mal, hajde një sekond, or vlla, a ke thënë tek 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 apo ku di unë? Çfarë, veç një sen, unë si... Gjëja parë, kjo mu më erdhi në mendje që apo e përdor ti për lojë përderisa po më vjen mu me këtë lloj qasje? Edhe e forta ishte që Pak në kështu tha Kristi, po s'është se po i zebes, po më tha mrapa. Tha, isha tu bë llaf me Brikenën, tha, tu e vënë para përgjegjësisë ku di unë për Eugenin a ku di unë, ne ra muhabeti ke Mateo të rivërri. E ne tha, më tha mu Brikena që je xhelos ti që i kam shkëmby unë tre mesazhe me Mateon e jo ti. Tha Kristi, pastaj tha, ja përmena unë. Po për mu pak rëndësi ka qa përmen si ja përmen. Për mu rëndësi ka qasja. Tashi se doli historia kujt, historia saj kundër Tinës, nuk më intereson fare o vlla, se unë realitetin e di, e di dhe ajo, nuk më intereson fare, fare. E kupton fare? Po. A di çfarë po më intereson i zan? Pse më jep llogari Kristi ti? Në fillim kur ka pyet për çfarë do lloj detaji. Kush i ka dhënë detaje? Po, kush i ka dhënë kush i ka dhënë detaje? Detajin e puthjes. Kush i ka dhënë detaje? Po, detajin. Po s'është detaje. Okej. Po pse prapë më ja tregu aty? Unë për shembull të shoh pozitën tonë, nëse më kisha Krisi me m'vet për ndaj detaj. Por mik, unë më vet më shumë, unë më vet. Nëse kisha me m'vet, i kisha më Unë më vet këtu. Fare këtu. Me më shumë nga gjithë kam me Krisin që ta dishte. Ne kam pas që ditën e parë. Okej, do të jeni pak më rahat me to. Edhe muhabete, lloj muhabetesh. Po pra, edhe muhabete, lloj muhabetesh kam bërë fillim me Krisin. Edhe muhabet lidhjesh, muhabet gjanash, e ka qenë dhe Krisi që ka fol me lidhjen e vet që ka pas me mu. Okej, dhe ky e ka shfrytzuar. Kur kemi qenë ke akuariumi, po. Do të thonë ka dalë ju i Është si me folun me ty e vlla tashi. Çfarë të thonë tani me përdor. Po.